Nëse jeni duke kërkuar më të mirën për vetën tuaj, investim, avancim personal e profesional, formulën e suksesit dhe te kalimin e sfidave, ky është momenti, konvent e personalizuar, mega event i suksesit, mos e humbë rastin, përfiton nga persona të suksesshëm, fol si t'japin zgjidhjen që ju e keni kërkuar, bo pjesë e konventës, më 4 dhe 5 dhjetor 2020, rezervoni vendin tuaj në denisgafuri.com.